Nisim ditën, Ablona? E nisim ditën. Dhe do t'i referohemi datës së sotme. Sot ka ditëlindje një personazh, ndoshta kush e mban mend, kush jo, por për shumë arsye ai ka dhënë peshën e tij. Ai ka qenë pak më të lidhur me politikën, ndoshta e kujtojnë mirë. Sepse flasim për ish-presidentin e Parlamentit Evropian, Davide Sassoli. Dhe për ta sillur atë në vëmendje, sepse është një figurë me shumë kontribute në fakt, kemi zgjedhur një moment kur ai ishte prehur pikërisht në periudhën e Covidit. Ju kujtohet atëherë kur gjithçka ishte izoluar, njerëzit nuk dinin ku trinin, ku të strehoheshin, ai thoshte se për duke referuar gjithmonë godinë, sidomos te Parlamentit Evropian. Natën e duhet ta hapim selinë e Parlamentit Evropian, thoshte ai atëherë, për të pastrehet, sepse dhem kushe, ka shumë njerëz që kërkojnë strehim nga i ftohti ekstrem në cepat e ndërtesës ku ne punojmë në Bruksel. Pra David Sassoli ishte presidenti i Parlamentit Evropian. Dukesh që është një shprehje e ndjerë, e ka ndjerë që të dalë në këtë konkluzion atje me këto fjalë. David Sassoli ishte presidenti i Parlamentit Evropian, lindi më 30 maj të 56-s, para se ti përkushtoi politikës. Davide Sassoli ishte gazetar dhe prezentues televiziv. Ja, ku po e shohim. A i ka prezentuar në RAI edicionin qëndror të lajmeve të orës 20, ku bë dhe prezentues si kryesor i televizionit publik. A i vendosi në fakt të përfshihet më pas në politik me rastin e zgjedhjeve parlamentare europiane më 6 dhe 7 qershor të 2009-ës. Në fillim korrikut 2014, Sassoli u zgjodh nën kryetari i Parlamentit Evropian me 393 vota dhe më 3 korrik 2019 ai u bë presidenti i Parlamentit Evropian. Davide Sassoli nuk vendosi rikandidimin e tij në zgjedhjet për president të Parlamentit Evropian. Sassoli kishte shpenzuar pjesën më të madhe të mandatit të tij 2-vjeçar duke drejtuar parlamentin përmes vështirësisë si jashtëzakonshme të pandemisë së koronavirusit. Ai gjithashtu ndihmoi në drejtimin e një negocimi të ashpër për buxhetin afatgjatë Bashkimit Evropian, duke hapur rrugën për krijimin e një pakete historike buxhetore dhe rimëkëmbjeje prej 1.8 trilion eurosh. David Sassoli u nda nga jeta në moshën 65 vjeçare, si pasojë e një sëmundje të rëndë, vetëm disa ditë përpara përfundimit të mandatit të tij. Kujtojmë edhe njëherë shprehjen, pra që siç tham, në ato momente të vështira kur ai po menaxhonte periudhën e koronavirusit, kujtojmë edhe njëherë tjetër ku shumë vende, shumë krerë shtetesh kanë qenë në çaste të vështira sepse s'dinin se si ta menaxhonin këtë situatë. Natën e duhet hapim selinë e Parlamentit Evropian, thot Sassoli, kujtojmë edhe njëherë për të pastrehet sepse dhemb kurshe kaq shumë njerëz që kërkojnë strehim nga i ftohti ekstrem në cepat e ndërtesës ku ne punojmë në Bruksel. Thoshte David Sassoli, solëm sot në vëmendje sepse ai ka lindur në 30 maj të vitit 1956, ish presidenti i Parlamentit Evropian. Mirë, okay. Shohim pak tani një